Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić priti në Beograd zëvendës ministrin rus të punëve të jashtme, Aleksandar Grushko, të cilin e falenderoi për mbështetjen e tij në lidhje me rezolutën për Srebrenicën, e cila u votua në Asamblenë e Përgjithshme të OGP-s në muajin maj. Vučić postoi në Instagram një fotografi nga takimi me zëvendësin e ministrit të jashtëm rus, Sergej Lavrov, ku shkroi se falenderon Rusinë veçanërisht për mbështetjen e integritetit territorial të Serbisë. Kemi biseduar për marrëdhënie dypalëshe nëpërmjet Serbisë dhe Rusisë dhe kemi vlerësuar si shumë të mira, tha presidenti serb. Rusia votoi kundër rezolutës për Srebrenicën në Asamblenë e Përgjithshme të OGP-s, rezoluta e cila u miratua e shpall 11 korrikun dhe ndërkombëtar të përkujtimit të gjenocidit në Srebrenicë dhe kërkon të jap fund mohimit të gjenocidit dhe madhërimit të kriminalëve të luftës. Serbia loboi kundër miratimit të saj.